Să țile, mă mir să tjetre për pacion në rafuar brendin e tëre. Janë momentet kryesore të galambrëmjes. Në organizimin gati pasorësh ku në Klan Arena janë mbledhur përfaqësues të rreth 400 bizneseve kosovare. Oda ekonomike e Kosovës pëndan 3 çmimet më të rëndësishme të vitit. Një emër u thirr në krejt prej tyre. Devolli Corporation, urime gëzuar. Është ai Devolli Corporation. Çmimi i parë këtë natë për korporatën është ai punëdhënësi të vitit. Vëmendja më pas drejtohet ka eksportuesit e 2023-ës. As këtu nuk mungon Devolli Corporation, krahas të cilës në këtë kategori u shpërblye edhe Devolli Group e Bira Peja. Fort i rëndësishëm konsiderohet edhe çmimi tjetër i OEK për bizneset që më së shumti quan para në kuletën e shtetit. Devolli Corporation u shpall edhe tatim paguesi i vitit. Pos me çmime, këtë dhe bizneset tjera kosovare i vlerësoi lart edhe me fjalë, i pari i odës ekonomike Lulzim Rafuna. Ky tha se ato bëjnë shumë për shtetin. Keni pas shumë sfida, kemi qenë pjesë sfidave të juja çdo ditë, por e tham me krenari dhe e tham gjuhën më popullore të mundshme, hallav, ju qoft, që jeni duke mbajtë gjallë shtetin e Republikës së Kosovës. Lëvdatat sikurse u as ambasadori i Shqipërisë në Kosovë. Jam i gëzuar vërtet, i gëzuar që marr pjesë në një event të tillë, pikërisht me ju, mekanizmin qendror i cili with you the main mechanism i cili vën në lëvizje gjithë ekonominë e shtetit prapë Republikës Kosovës. Galambrëmjes si mungoi as aspekti artistik. Pos këngëve para mysafirëve u performuan edhe valle tradicionale.